ishte shumë i egzageruar. Megjithatë ja ku jemi sot dhe edhe në takimet e djeshme që janë bërë ose kësaj jave, Shtëpia e Bardhë pretendon ose deklarohet pohon që jemi pranë një armëpushimi, po nga ana tjetër, një marrëveshje, po nga ana tjetër mos haro që kanë nxjerrë dhe dhëmbët në një farë mënyre. Po. Nëse nuk do pranohet, ne heqim dorë si ndërmjetës. Ndodhi dhe precedenti parë, kur ishte i ftuar Zelenski në Shtëpinë e Bardhë që pam tensionin midis G.D. Vencit, Trumpit dhe... Ai ishte një shfaqje politike e tepruar për mendimin. Po para Renca, sepse ndodhte ashtu. Situatës. Sepse krijoi imazhin që po përkthele cedra e Rusisë. Po përkthele Rusia më shumë se ç'duhet, domethënë. Megjithatë, çfarë ka marrëveshja? E para, një armëpushim. Garantohet armëpushimi. E dyta, brenda marrëveshjes është edhe mos harrojmë dhe marrëveshjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës me Ukrainën për trajtimin e mineraleve. Po. Ndërkohë që Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë kërkuar këto mineralet e veçanta. Po. Ti menaxhojnë vetë Zelenski del me tezën e dytë që do ti përpunojmë bashkarisht, do të trajtojmë bashkarisht, jo vetëm për nuk do të ketë gjitha. Edhe kjo bëhet fjalë gjithmonë që këto minerale mendohet që janë diskutohet që janë në pjesën lindore të Dniperit, domethënë nga pikërisht nga pjesa ku është konflikti tani. Po. Që do thotë, nuk është një marrëveshje thjesht e SBA-s me Ukrainën, po brenda është dhe miratimi i Rusisë, sepse ande janë trupat ruse. Pa le të themi që kemi të bëjmë me një marrëveshje ose me një kontratë në cilën bëjmë pjesë tre palë. Po. Amerika, Rusia dhe Ukraina. Ndërkohë që Europa qëndron si palë e jashtme, por që kanë ndikimin e vet dhe trysnon këtë marrëveshje. Kjo është edhe ajo që thash që trysnimi i Europës ka rënë, nuk është në nivelet e egra. Pa Macroni deklaron për krijimin e një ushtrie europiane. Nuk ka të bëjë thjesht me Ukrainën, ne cekëm pak fillim të herës, ka që në fillim vitet 2000 ushtria europiane dhe bë mirë Europa që të krijojë identitetin e saj mbrojtës, por sipas studimeve nëse fillon tani Unioni krijojë identitetin e tij mbrojtës, i duhet të paktën një dekadë. Pa i duhen 10 vite në mënyrë që po tjetë. Megjithatë është gjë e mirë për mendimin tim, sepse Unioni ka nevojë për identitetin e vet mbrojtës dhe kjo nuk do të thotë që kjo është largim nga aleanca ose prishje marrëdhënieve me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Një pikë tjetër shumë e rëndësishme, e cila diskutohet marrëveshje, sepse marrëveshja akoma nuk ka marrë formën përfundimtare. E qartë. Janë akoma në formë bisedash, po. Bisedimet direkte ndërmjet Ukrainës dhe Rusisë është e nevojshme. Ajo që çoi deri në konfliktin e presidentit Trump me Zelenskin në Shtëpinë e Bardhë ishte pikërisht ky moment, sepse u duk që Shtetet Bashkuara po e mbyllnin konfliktin në bisedime direkte me Rusinë pa prezencën e Ukrainës dhe pa prezencën e Unionit Evropian. Tash janë ulur tonët, sigurisht që është dhe metodologji diplomatike që si thua të lëshosh një sentencë të egër që palët pastaj të fillojnë të rikthehen përgjegjësisë tyre secila. Pra si thua ngren pazarin e stekën lart në mënyrë që të arrihet një marrëveshje me ulje, sa e çon në ekstremitet. Sepse shkopi dhe karrota që përdorën BE-ja dhe administrata Biden nuk funksionoi. Po, kjo pa qartë. Për shkak të mënyrës se si rodhen gjërat. Sanksionet që u vunë Rusisë nuk funksionuan. Erdhën arrestet që dolën për Putinin, po ashtu nuk funksionuan nga gjykata. Rusia pati rritjen ekonomike më të madhe në Europë. Vitin e kaluar, 2 vitet e fundit ndërkohë që është në luftë. Kështu që sepse Rusia ka një karakteristikë Marsit. 70% e prodhimit rus varet nga burimet, jo nga industria, dhe jo nga zhvillimi, dhe jo nga ekonomia. Dhe Rusia 70% është shumë, domethënë. Dhe nuk i bëjnë dot gjë sanksionet. Ky është problemi i sanksioneve që nuk funksionojnë siç duhet, qoftë në Rusi, qoftë në Iran. Sepse të dyja bazohet pra ky është asi në mëngë, le të themi që e kanë në çdo moment. E treta që është problem shumë i madh ose e katërta, e pesta se si ashtu. E treta. SBA merr përsipër njohjen e Krimes. Dhe ky është një diferencë shumë e madhe, domethënë. Njohja e Krimes. Paktën ç'është bërë publike deri tani. Po. Njohja e Krimes domethënë i vendos si thua vetëm e vërtet që sa do të merremi me detajet e marrëveshjes, domethënë harruam të themi diçka në fillim të herës. Në të gjitha pikat e marrëveshjes duket qartë që jo vetëm është fituese Rusia, por Rusia po joshet. Dhe këtë duhet ta pranojmë. Po merr pothuajse gjithçka. Dhe këtu kanë ngecur edhe qëndrimi i Kievit dhe Zelenski, domethënë sepse nuk mund, mirë që po humb gjithçka, por nuk mund ta humbi me turp. Dhe për këtë është rreziku që bie si i mbi Europën. Kjo fitore gjithçka nga Rusia. Patjetër. Ne tham fillim të herës që rreziku i madh i kësaj është joshja e Rusisë për agresionet të tjera në të ardhmen.
Dhe Putini ka këtë projekcion. Është krejtësisht. E the që në fillim që projekti i madh i Putinit është edhe një rikthimi në madhështinë e ish-bashkimit sovjetik dhe të influencës që kishte ai në botë. Por mos harrojmë edhe diçka tjetër. Edhe pa këto marrëveshje imponuese, Putini jo vetëm që mori çka desh, po merrte shumë më tepër se sa kaq. Mos harrojmë që diçka tjetër. Për shkak të mos dakordësisë ose mos koordinimit të Shtëpisë së Bardhë me Unionin Evropian, marrëveshja pothuajse po imponohet. Në qartë. Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe zëra si Franca, Gjermania, Britania janë refuzuese të kufizuara. Edhe ato po e pranojnë. Tani kush janë garancitë që ka kërkuar dhe këto janë garanci optimale që ka kërkuar Kievi. E para, respektimi dhe njohja e sovranitetit të mbetur të Ukrainës. Pra të pjesës së mbetur, pavarësisht të territoreve që janë aneksuar nga Ushtria Ruse. Pa bëhet fjalë vetëm për territorë të cilat sot për qenë qartë me trishikuesët tanë. Dhe nuk dihet se sa do jenë ato territore. Pa ende nuk ka një hartë të detajuar të cilat tregojë kush do jetë Ukraina e post-luftës. Patjetër. E dyta, garancia e dytë që kërkon Ukraina dhe Unioni është, si thua, këmbgul për t'u garantuar është demokracia. Që Ukraina të mos rikthehet më në kohën kur një gru shteti ose influenca ruse mund të krijojë një gru shteti, mund të krijojë prap një qeveri kukull në Kiev, e cila është një satelit i Moskës. Dhe e treta, më rëndësishmja, dhe këtu është problemi i madh, mbrojtja e ardhme e Ukrainës. Kush do ta marrë përsi për garancinë e mbrojtjes? Gjitha këto janë elemente marrëveshjes të cilat janë në zhvillim të sipër, por duke qenë që në të gjitha rastet, edhe duke ju referuar sondazheve në Ukrainë, por edhe nëse nënshkruhet marrëveshja, duhet gjendet patjetër një fajtor. Pse jemi këtë pikë, ky do jetë Zelenski, atëherë për ta zbutur këtë lloj faji, po them megjithëse është fundi politik i Zelenskit, Rusia do të tërhiqet nga disa territore në kufi të Dnipërit, që Ukrainës t'i jepet, si thua, ketë akses në menaxhimin e lumit Dnipër. Qartë. Në mënyrë që fati politik i Zelenskit ketë mundësi të rehabilitohet, le të themi. Ketë një farë mundësi rehabilitimi, megjithatë unë nuk e shoh që mund të rehabilitohet, mos harrojmë që ka pasur disa herë, pavarësisht se është bërë publike, ka pasur disa herë tentativa nga ushtarak në Kiev për ta larguar Zelenskin nga skena politike. Kjo është situata marrësit, por nuk është e mbyllur si lojë. E qartë, dua të bëj një pyetje. Po shkon drejt mbylljes. Palët janë të interesuara. Ajo që mua më bën përshtypje është kjo, që Moska është pothuajse e dakordsuar me planin e Shtëpisë së Bardhë, ndërkohë që Zelenski po afrohet, por akoma nuk ka thënë një po. Dhe me sa duket, çështja ka të bëjë me fatin e tij politik. Asgjë më tepër. Pra më tepër sa interesat e Ukrainës, për ta parë në një prizmë më të ngushtë, është ai ka situash edhe problematikën ose hallin e karrierës së tij politike. Po patjetër. Patjetër ky është problem shumë i madh. Pasi diskutohet, kush do jetë fati i tij politik pas humbjes së mbështetjes popullore. Rrezikon ndonjë sankcion ose në ndërnim penal, pra mund të ketë probleme me ligjin. Mund të ketë probleme me ligjin marrësit, sepse në kohë luftrash ndodhin dhe korrupsionet më të mëdha në botë. Edhe nëse i marrë me këtë pjesë, sepse kemi qëndruar më shumë. Jemi marrë me fenomenin bazë dhe me duken. Pesha e madhe e agresionit. Po se çdo nga brenda është drejt, nuk është e madhe e ligjit ndërkombëtar, kjo ka qenë kryesorja. Po se çka ndodhur brenda ka pikpyetje të mëdha. Menaxhimi i financave, menaxhimi i administrimit. Mediat për shembull tregojnë se armë cilat kanë shkuar nga perëndimi në Ukrainë, një pjesë e tyre qoftë dhe në shifra minimale të kufizuara kanë përfunduar edhe nga Gaza te Hamasi. Është pikpyetje e madhe kjo, si shkruan. Domethënë, korrupsioni në rast të lufte është një fenomen që njihet gjithandej. Kështu që përveç humbjes politike ka edhe ai mund përballë dhe me penalitete të tjera ligjore, dhe kjo nuk është kaq e thjeshtë për Zelenskin. Në fund fare, pavarësisht defekteve, pavarësisht kritikave që kemi, Zelenski nuk ju dha zgjidhje tjetër, mos e demonizoj më shumë se ç'duhet. Me qartë, pasi ç'mund bënte një president i një shteti kur shteti i tij ndodhet në një agresion, në një prekje sovraniteti dhe integriteti territorial. Thuaj po ose thuaj po. Se kjo është gjë që domethënë kritika e tij më e madhe për mendimin tim pas asaj që mund ta kishe anashkaluar, është tek pjesa e showmenit, domethënë nëse kujtohet retorika e Zelenskit, Zelenski nuk fliste shumë për Ukrainën, por thotë ne po mbrojmë Europën, ne po mbrojmë Europën, ne po mbrojmë Europën. Ndërkohë që edhe Europës i pëlqente kjo histori për të justifikuar mbështetje, megjithatë çrëndësi ka, ja ku është fakti.
Dhe ne kemi thënë që në ditët e para të konfliktit të pjesë. Madje kemi qenë nga zërat e pakët në median. Sidomos ti ke qenë parendës edhe parashiku po. Kështu që mos harrojmë që është premtuar ose po diskutohet edhe në marrëveshje për asetet e ngrirëra ruse, të cilat mund përdoren për rindërtimin e Moskës. Kjo është një projekt politik që do shkojë deri në fund, mendon? Sepse bllokimi i aseteve ruse në vendet e Bashkimit Evropian dhe në ato vende që ka jurisdiksion. Ja diku 300 e ca miliardë, domethënë. Po, dhe këto thonë që do përdoren për të bërë ndërtimin e gjitha dëmeve që janë shkaktuar në Ukrainë. Shikon, në një marrëveshje. Është edhe kompensimi? Në një marrëveshje për një konflikt kaq të madh, domethënë, të gjitha portat janë të hapura, por të gjitha janë negociueshme në fund fare. Mos mendoni që